Bravo. Oh my god. Haide edhe që tu. Katër hita. A me vazhdu? A me vazhdu? Oh my god, sa hitin. Hej, përshëndetje miq të dashur, unë jam Michelangelo dhe mirë se erdhët Panda Skins. I kena 6.191 euro që mujna mi shfrytzu për me qel kejsa sëmbera. Kështu që edhe në qëtë video, si në video tjera, i keni 2 promo kode për 2 veta pe juve. Linkin e Panda Skins i të dhe promo kodet i keni poshtë description. Mos folim shumë sëmbera, filloj në meni rani. Sëmbera, së dishka jëm tu ni që du me start me hap një Fox. Shkojmë sëmbera me start për e noti, pe hapëm një Fox që kushton 833 euro sëmbera. Shofëm se me 800 euro qa mundet me na qëllu sëmbera. I shola mjep, shka mjep, një butterfly knife ose qa pedi, hajt vulkanin ose lorin let ma jep. Amo, amo, mu mjep, qa mjep, veç pak, sa kushton që kjo kuo? 600 euro. A mujna 600 euro mi shëndru 1500. Unë thëm që po. Mu! Pse? Mi me besova që muj mi shëndru me të parën sëmbera. Hajde shkojnë tash e hopëm një snake bite sëmbera. 270 euro. Shkojnë me hopëm një snake bite. Edhe në snake bite tash ti kam me mdhon Fate ose Dragon Lore ka me mdhon tashti. As Fedin, as Dragon Lore nuk pesho që tu, po pesho një Bovi Knife. Mdo këtë Bovi Knife-in ka me mdhon jo, ma dhe Flip Knife-in. Hajde shkojmë në maj nërë qëtë Flip Knife 230 euro. A mujna me shëndru 1000 dolar, jo po 1000 euro, jo zmujna se me të parën bin mut, vlo. Më falni për shprejhje. Shkojmë tashti sëmbera në Hiena. Hajde pe hopëm një hiena, qofëm se qa ka me na qëllu sëmbera. Hajde hien e dashur, hajde hien, ama një meduza, ma jep meduzën, izi pizi. Jo, s'pas ka me madhën meduzën. Po hajde ma shpejt, mo, hajde ma shpejt. A kë ka të rëtështo që në madha. Okej, shkojmë Hedgehog, shkojmë do me thonë të Soniki sëmbera, se Soniki është Hedgehog, nëse se keni ditë. Hajde qofëm ta shëtu ma jep no met knife-in Fade-in ka me madhon. Hamamin tem. O, ku ku me bo me madhon që të tranona. Mës ka bo me madhon që ato. Mës ka... Ha? U, okej. Ma mirë knife-i se qaj skin i falt. A mdo këtë është skin i faltëm, së pëdi. Hajde qofëm ta shëti që to dy skina mujna mi bo në 700 euro. Bam. Sëmbera, e kom një ndjenë që sët kena me hit big. Shkojmë Fire Horse. I hopëm 5 Fire Horse e sëmbera. 5 sopa sëmbera. Hajde t'lutna që mjep diqka nice. T'lutna, ama loren, një lor ma jep tash. Një lor ma jep. Veç pak, këtë m'interesu. Okej, s'koka i lira dhe qaj AVP. Ja kështu që Asimovi neve na qëlloj. Case Hardenti, veç pak Asimovi. U, 700, okej. E sa i shtina sëmbera nuk o kam kujtohet. Më do këtë jom diku what you offer, a beden. Hajde tashti që to këtë skinat sëmbera. Pi qesëm edhe po munomi minzer 3000 euro kisha thonë. A me shku për 3.000 euro, shkojmë për 3.000. Oh my god. O, loqka babës. E që to, me shtia dhe një hera zdiben nuk ja vlen, diqysh. Nuk ja vlen, s'pos ka dhe skina intereson që aty për sëmbira. Duen pak me na indryshu skinat, se u bo bajat kejt skinat njejt të daj. Aden, skinat ma të shtrejt që tu jon skinat e njejt. Aden, diqysh bajat. Amni najsan ma intereson të apeden. Shkoj zoni sëmbira sot i bona një 2-3 video. E që ato, që kjo është videoja e funit që em të ingjizu për sot. Për ju zdi kur del. Shka kom, vlo, shka u bo. Ama meduzën. Okej, s'ma dha meduzën, po nuk prish pun, shkojmë që shtu jabojnë sëmbira. Provojna me 5. A ja vlen me 5, nuk ja vlen. Ma intereson me 10. Se këtu me 2 hica pi ban 300 euro. E këtu me 2 hica pi ban 600 euro. A beden,
që 600-shi është numër më i madh se sa se 300-shi. A beten. Shkojmë 600, bam. Bam. Me shku edhe një herë. Edhe një herë shkojmë. Okej. Okej. Okej, super, super. Mirë ka këshmi të shku. $1,000 jena në profit. Qysh edhe i unë. E me bo me shti edhe një herë e sëmbera. E shtim edhe një herë që tu, bravo. A me shku edhe një hit, jo. Pja bëjna take. U desht 3 hita mërë mi hi. U desht 3 hita mi hi. Okej, okay, tash jena $2,000 në profit sëmbera. Se këne i kena 3,300, këne na 3,400, që i bjen 6,700, edhe këtu 1,700 edhe 700, do me thonë sa 8,400. E unë i kom pas 6,000. Kështu që 2,400 euro jena në profit. Më doket, se për momentin të runi jo kam fluturon 200 nora për den. Edhe shpresoj s'kom bo naj fargabimi me numra. Avel, shkojmë në avel tash sëmbera. Qofëm huti, a ka me na gëzu. Hajde huti, ja urani jam gëzëna një herë. Oma një Marble Fade me nërani. Kështu me të parën me madhon Marble Fade-in. Hajde hut, shok jam i vjetër. Shok i lutës. Okej, jam bo pa qëthën do këtë duna mu qëthë. Ose mu qëthë ose me i rritë flokt edhe ma shumë. Dy vulkona ami ma mirë. Po nuk mi dho dy vulkona. Nuk prishpun sëmbera. O kam hidhet me lu diqysh interesant. Me bo diqka interesant kisha thonë. Nuk e di a mui për shambull qështu me lu. Hajde lujna qëtu. Bravo, hajde edhe qëtu. Bravo, hajde edhe qëtu. Bravo, oh my god. Hajde edhe qëtu. 4 hita! A me vazhdu? Oh my god, sa hitin! Shka kom bo mërë une! Qysh ju kom hi këtynve, veç pak nuk po muni me po se kamerën që ku e kom. Këshyni? A jo mërë normal! Veç edhe knet kisha kliku, edhe një hit ma shumë ishkan fantazi. Bro, tash hina edhe ma shumë profit. Unë me qeka që lirësht muj me kry përsët. Unë me qeka që lirësht sëmbira muj me kry përsët. Hajde për qefi ta shkojmë e hopëm veç edhe një Fox. Qofëm që na jep Foxi. Hajde Foxi, hajde shok jam i dashun. Am diqka nice. Marble Fade-in të ma kishë donë. Lovi jam. Desert Eagle-in. Ose M4A, sa kushton veç një sekund. Sanin mat lirë ka me na dhonë. Sanin mat lirë na dhonë sëmbira. Hajde tash që to e rezikojna për sëri që tu. Oh my god, që tu. Man, fund. Kështu sa ka tu. Okej, harova që e kom drukarikën edhe në që tu që s'mon me bostila. Okej, kështu që sëmbira prap, se prap zët jena në profit. Profit kështu mua, fantazia, beden. Kështu që sëmbira nësë ka pëllqy video, mësër më bë like, share, subscribe, follow, instagram, atëmi kënë i duha shumë sëmbira edhe. Bye bye.